Vritet në Kenia njëri nga luanët më të vjetër në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Luani mashkull I egër me emrin Luankito, që besohet të jetë një nga më të moshuarit në botë, ka ngordhur pasi është goditur me shtiza nga baring, raporton BBC, sipas autoriteteve në Kenia. Luankito, I cili ishte 19 vjeç, ngordhi në fshatin Olkelunyet të mërkurën mbrëma. Grupi I ruajtjes Lion Guardians tha se ai ishte luani mashkull më I vjetër në ekosistemin ton dhe ndoshta në Afrikë. Shumica e luanëve jetojnë deri në 13 vjet në natyrë. Sipas Federatës Botërore të Kafshëve të Egra, pothuajse të gjithë luanët jetojnë në Afrikë me një popullsi të vogël në Indi. Zëdhënësi I shërbimit Kenya Wildlife, KS, Polinaro ka thënë për BBC-n se luani ishte I vjetër dhe I brish dhe ende në fshat nga parku në kërkim të ushimit. A I shtoj se vrasja e Luankitos ishte një situatë e vështirë për të dyja palët, njerëzit dhe luanin, dhe e lavdëroj atë si një simbol të qëndrueshmërisë dhe bashkëjetesës. Jetëgjatësia mesatare e një luani është rreth 13 vjet në natyrë, megjithse ata mund të jetojnë shumë më gjatë në robëri.